Mirë, këto ishin tri rastet që ne kemi përzgjedhur. Tani kemi një surpriz tjetër për ju. Do të realizojmë një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Besoj që mund ta shohim lidhjen e drejtë për drejtë. Mirëmbrëma, përshëndetje, Frideus. Përshëndetje, Rason, përshëndetje, Babis. Jeni a jeni mirë, si po kalani? Mirë, baba. Që shi e Frideus? Mirë. Që zotit mirë. Ju si jeni? Apo lorëni? E pëse të kështu, babë? Di mesaj ke mujtë më ma thonë. Një surprizë të vogël. Ti pe di edhe veç unë ku gde tash kur s'kan darë në për televizionin e për gjozë, dhe ishta mundak të jeri. Babushit dënë fartë. Ma shumë. Kur e keni bërë komunikimin e fundit kështu ju të dytë? Kur jeni parë për herë të fundit? Ju paska marë malet që jeni? Para një dy javë mëj me thonë që keja pushim në Kosovë. Mm-hmm. Ama na pushim, babi si babi, zonë me punë, me gjona. Nuk mujtë në hangë rrasë edhe një drejkë bashkë. Apo një dakë. Që të kaloja, du me thonë, kohë me babi, nuk u duke të shkojtë të shpija e plegjë. A veç vetëm aty mund të atakoja, du me thonë, edhe pse kësha arë në pushim. Si do qoftë shumë krenar me punën që për babi, normal edhe ne kemi mungesën. Ama puna që për e bëzë, po mundohet të zëvëndsoj këtë mungesë që kemi të babi. Unë desha të pyës si është tjesh djali Halil Kastratit, po ja, po e tregon ti. Vjen rrinë pushime dhe nuk e takon. Veç këtu mëj me thonë që e kemi këtë pjesë të zbratë si me thonë pak mungesën e babit edhe kur kam qenë si fëmi, për shumë u ka dashtë ma herët edhe babi e di, u ka dashtë të shkoj të merëm të jem aktivisti shoqatës, që të kaloja sa më pak po me babi. Nëse shkoj babi, të në shku, ose diku gjithmonë shkoja që tri janë me babi. Perdas, natën e mirë, baba. Jo, natën e mirë, jo. Mirë mbrëma. Falënderit shumë, baba, du. Edhe unë shumë, ba. Unë e fërdo... Veç vazhdo rrugën kur mos ndalë, sa mundemi të ndimoj, për neve veç vazhdo kështë si jetë. Inshallah nuk ndalë shkur. Falënderit shumë, ba. Deshe të thuash diçka? Deshta me thonë këtë që Firdosi është djali madhë i shpisë. Si parë që mora shembl Besnikun. E kjo më ka bo babë, për ndryshe ka linë në Jemen. Edhe rastësisht në Shkup me një udhëtim, kjo më pa thonë inkuadron pak në shoqatë. Po gjithmonë duke ju dashëm ju hikë, thashe thamev që ka marrë me krejtë komplet familjen, kam thonë ju merë në drejtimin, unë jam bo kurbani që saj pune, ju merë në drejtimin e juj. Edhe u aktivizu një ku në shoqatë, vëlletarë. Në Shkup, ajo që kam, ndoshta si ja kam thoa si herë, edhe është mirë me në thonë atën e mirë. Jo, le ta dëgjoj, se do ta shoh edhe në internet e në televizore. Ishte një moment që ne ishim të ngrënë një drekë, në pritëshin disa donatorë në Shkup, kishim me dhënë një banesë, Firdosi ishte me mu, po ishte largë. Mu si gjithmonë nderi respektin kryet vendit, po unë u qova me shku me i la durët, po bisedon të medikon aty, për thot që sa ku i e inkuadru në shëqat. Për thot që një muj, dy, po unë në shëqat kam hi, me pas shonë si me nejtë me babin më shumë. Mm-hmm. Djali jem. Edhe aty kam shku me i la durët, edhe me të vërtet u prejka, u mërzita. Unë i falëndroj bashortën time dhe Firdosin e Bubekrin u Esin, më kanë kuptu. Nërman, gjithë më. Më kanë kuptu dhe ju kam thonë, ndoshta ajo mungesa e ime, se me të vërtet në gjumë i gjenë, gjumë i le. Ndoshta do zotë i knaqëm në atë botën tjetër bashkë se për këtu. Me vështirë. Ka i herë Rasul i hiki edhe asaj se këthena me prej nej aktiviteti, pse
ndoshta mi janë dalë buzëqeshjen ti, unë e kthehem me lëtë në sy. E më shë babë qka ki, duhet mu ndalë mi a spjegu kej situatën e familjes mi a futë në trunë dhe këtyre dhe me qërjentu. Më presin bukë, unë s'ha, qohën edhe këta s'hajnë, pëse t'ja u prishë i darëkën. E letë nuk është, ama tash ishala bëhet shpejt babë edhe kuptën vetë rolin e prindit. Sigurisht. Pritës, unë shumë t'falenderoj që je sonte me ne në këtë lidhje të drejt për drejt dhe për herë të parë, si që the ti, nuk kishim qëfar t'ju pyesim juve, përveç se t'ju vëm kontakt shtu me njëri tjetën dhe të shmallën i kështu në emision. Përdas, baba, ty edhe Blerinës ju kërkoj faljet e dyve, këta shpesh herë më thirën unë s'ja u qeli telefonin. Jam në gjirime, jam të familja, jam me një donator, pas taj thamë hajtë se i thirim, asa me harroj. E pranon kërkim faljen? Asë nuk duhet kërkoj falje, bile din që është mjaftë i shesun. Bile unë kërë nuk e asë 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 nuk e